roli i Ilir Metës duhet parë në dy plane. Në planin e detyrës si presidenti i Republikës, sekretari i shtetit, sigurisht është një rol që nuk ka shumë për të diskutuar. Unë mendoj që e ka qenë korrekt në gjykimet e tij të ftohta në raport me kushtetutën dhe me ligjin. Fundi historisë është kjo që kushtetutshmërinë e akteve të presidentit nuk e gjykon dot parlamenti. Nuk e gjykon dot as publiku. Do duhet ta gjykojë gjykata kushtetuese. Ka një domthon shumë pak referohemi tek ligjet. Kushtetuta e vendit ka një nën që është neni 90, që ka tre paragraf. Paragrafi i parë fillon me këtë fjalë: Presidenti i Republikës nuk mban përgjegjësi për aktet që nxjerr gjatë ushtrimit të detyrës. Pra, që do të thotë, e thëmë thjesht, kur Presidenti i Republikës nxjerr një dekret, nuk ma përgjegjësi për përmbajtjen e dekretit. Nuk futet në burg për dekretin. As nuk shkarkohet për dekretin. E thotë kushtetuta këtë, neni 1.